Liban ka ndodhë një zhvillim të jetë interesant, sa i dhemshëm, sa i qëditshëm. Qa ka ndodhë atje? Atje ka ndodhë një shpërtim, s'pojmoj me qujtë, po për një moment, në sekundin e njëjtë, ka ndodhë plët 3.000 shpërtime. Qëfar shpërtime? 3.000 shpërtime. Qëfar shpërtime e në ato? Shohim këtë moment. Qytetarit ish përthen një loj pajisje telekomunikimi, një loj pajisje telefonie që e ka në gjepin e ti. Edhe në këtë njërë, në këtë moment, ju shpërthen qëtë të gjithve kush e ka atë loj pajisje. 3.000 persona që kjo është. Qka është kjo? Pager, po u shkujke, pager, shqiptohet me gjas. Qka ishtë kjo loj pajisje? Kjo pajisje ishtë prodhu në vitet 1950-1960, po pas 2000-ta me njësën kallës të telefonave, iPhone-ave, këtë gjanave, kjo ma është konsideru si kur ka dalë krejt për i rrën e ditës. Që po ta të rëgëj u nëse, vitet 90-ta ka funksionu edhe në Prishtinë. Bile kam post reklamën në të sheshi Zajer Pajaziti, Pager. Pageri ka qenë në formë e komunikimit, ku të ka arë ty një mesajë i caktum, dhe të si në telefon që të vjenë mesajë, të ka thirë kë person, la i mërohu. Te e ke majtë, shumita dhe Prishtinali, shtu pak ma vëden, e majshin këtu edhe komunikëshin me to njëni me tjetërin. Po që kjo pajisje, pas viti 2000, me zhvillimin e teknologjisë, është dalë për i rendit ditës. Edhe, shumica e personave të cilet, ose pëthuaj se gjithë, këta personave të cilet ju ka eksplodu kjo pajisje, jenë pjesë e Hezbollahut. Edhe dëshohet si pas tash, si pas Libanit, thonë që gjithë këtu ka Izraeli, shërbimet e spionajit nga Izraeli, ndonë se nga Izraeli endë s'kanë dhanë asë një loj komenti, por kjo ka mundësi të ndodhë me qenë se janë në përplasje direkte Hezbollahu me Izraelin edhe duke marë parasysh edhe informatat ose deklaratat e fundit të anës të Izraelit që të të nisin të shtojnë iniciativat e tyre kundër këti grupi edhe si dëmos iniciativat e tyre të shpionajit kundër këti grupi. Por me gjitha të zyrtare ende nuk dihet saktësës që ka marë fajin Izraeli për këto pajisje, por e rezikshme ose qëditshme ose habeshme është këtë rast ideja që nëse disa pajisje të tila teknologjike ka që të vjetra mund të shpërthejnë me një buton, që ka ndodhë me iPhone-at ton, me telefonat ton të menqër që i qojmë sëtë. Qka ka bo, që me plëcu edhe e njësin këtu? Është bo një porësi, për shambull, për e Hezbollahut në këtë rast, për 3.000 pajisje të pejgjer, për gjithë antarët e grupit. Që ka bo Mosadin këtë rast, ose agjensit e fshehtat të Izraelit. Kanë marë këtu, e kanë kuptu që është bo kjo porësia, e kanë marë këtu 3.000 pejgjer, e kanë fut një dherë në 3 gram eksploziv mrena pejgjerve. Edhe pas taj, ajo është përndohet tek antarët e Hezbollahut, të cilët nuk ka qenë të njoftum se qka ka ndodhë, do të tëtë agjensia më sheft, edhe se cilë për tëre ka posë si mënyrë komunikimit, e ka marë pajisin e caktume, edhe kam funksionu normal. Kjo ka leju një animuja dëtë që me funksionu një anime tjetërin, po pa e ditë se qka ka posë brenda. Edhe vjen një moment, një mëngjez i ditës të martë, edhe pap, ata zëtnit prej atjet, e bujnë një eksplodim në masë, do të 3.000 persona. Janë 8 të vdekur, 2.750 janë të lënduar, 200 për tyre janë në gjendje të rënd, një për tyre është edhe ambasadori Iranit në Beirut, që sigurisht edhe i komplikon situatat edhe ma shumë mes Iranit dhe Izraelit. Pse i kanë marë këto pajisje, sepse s'kanë dashme përdorë telefonat të menqën, nga frika që mësë po përgjohen shumë alet. E tash këta i kanë bletë dhe pajisje all-timer krejt, me mendimin që s'ka rezikvitin. Aktualisht, spitalet në Liban janë të tërënditura, sepse mi ardhë 3.000 pacient për një moment krejtve spitalet, e vështirë t'ikon rrët 200 spitale, më zgabufsha, ishin të përfshira, të mbushura me pacient, sepse s'kan hapsir me i trajtu 3.000 raste urgjende për një moment.